Këtu, para ndërtesës së qeverisë, është hapur një treg i përkohshëm. Brenda ti mund të blihen kurban, por jo dele apo kafshë të tjera. Aktori Kushtrim Mehmeti këtu ofron njerëz që mund të sakrifikohen në projekte të ndërtimtarisë në Kosovë. Në fakt, kështu, ky me kolegët e tij po protestojnë për shkak të humbjes së jetës së 6 punëtorëve në 4 muajt e parë të këtij viti. Kurbanat që janë prej për themelin ndërtesa i kanë shëndruar në njerëz punëtorë. Kreç ka po kërkohet përmes këtij instalacioni është të krijohen kushtet për punë. Minimalisht një task force ose një zgjedhje tjetër që kish shumë spaku me bë. Ma të rëndësishëm si fakt se është qetësues. Por ky instalacion simbolik nuk qëndroi para qeverisë më shumë se 30 minuta, nga se inspektorët të komunës së Prishtinës erdhen për ta ndalur. Por arsyetimi i u duk pak sa i çuditshëm aktorëve protestues. Po kërkesa është shkruar në që na e kemi protestën, do më honë e kemi hapsinën e lypu me 29 të 4-tit, e me prit dhe me 26 të 5-tit. A ka ona i arsye logjike apo? Këta pranuan të heqin veprën artistike, ama nuk i lanë inspektorët të shkojnë pa u dhënë një mesazh. Këtë inspektoriatin destinoni me shku në inspektoriat punës. Që ata këshyri që une sot s'ka me dhej kërkush për që në rëthuja. Kjo ngjarje i paraprin një proteste më të madhe të shoqërisë civile që është paralajmëruar të mbahet me 1 maj në ditën ndërkombëtare të punëtorëve.